Ministri i Arsimit Besa Shaini ka mbledhur një takim drejtuesit e universiteteve publike në vend. Sipas ministres Shaini, në këtë takim u hodh një hap i rëndësishëm për sigurimin dhe kontrollin e integritetit shkencor të punimeve akademike. Po ashtu dakordëzua unanimisht për blerjen e përdorimit të platformës Antiplagjatur Akademia, e cila do të mundësoj detektimin e punimeve në plagjatur. I pranishëm në takim edhe rektori i Universitetit të Vlorës Ismail Qemali, profesor doktor Roland Zisi. Në vitin e parë të pilotimit, qeveria shqiptare do të siguroj blerjen e këtij softueri që do t'ja vendos në dispozicion IALV për të kryer kontrollet e punimeve shkencore. Në vendimin e miratuar nga qeveria, parashikohet fillimisht krijimi i arkivit digital të disertacioneve të përdorura për fitimin e gradave shkencore në institucionet e arsimit të lartë publik dhe jo publik në Republikën e Shqipërisë, pranë Ministrisë përgjegjëse për arsimin apo institucioneve të ngarkuara prej saj. Institucionet e arsimit të lartë, si dhe çdo institucion tjetër që disponon kopje origjinale të disertacioneve, kanë detyrim që brenda 60 ditëve nga hyrja në fuqi e këtij vendimi, të depozitojnë pranë Ministrisë përgjegjëse për arsimin kopje të njësuar me originalitetin të disertacionit, si dhe materialin në formë elektronike. Ministria përgjegjëse për arsimin kryen kontrollin digital antiplagjatur të disertacionit përdorur për marrjen e gradës shkencore në institucionet e arsimit të lartë publik dhe jo publik. Për kryerjen e kontrollit digital antiplagjatur, ministria siguron softuerin për kontroll automatik, si dhe programe apo pajisje të tjera që i shërbejnë kontrollit për plagjatur të disertacioneve të paraqitura për fitimin e gradës shkencore, përcakton vendimi.